Jemi në zonën e qytetit të studentit që siç mund ta shikojmë, një zjarr i madh ka përfshirë këtu vendin duke rrezikuar dhe banesat për rreth. Dy prej banesave janë përfshirë nga flakët, shkaku nuk dihet ende dhe fatmirësisht nuk ka viktima apo të lënduar. Gjithashtu mund të themi se ka ardhur në ndihmë forcat e zjarrfikses, të cilat janë ndihmuar edhe nga kushtet atmosferike pasi ka rënë shi. Sipas informacioneve të para, zjarri ka nisur fillimisht në shkurret e fushës, por era ka ndihmuar në përhapjen e tij të shpejtë. Zjarri ka përfshirë banesat në pjesën e çatisë, teksa njëra prej tyre ka qenë me banor brenda saj, të cilët janë evakuuar menjëherë. Të pyetur nga Syri televizion, fëmijët që ishin duke luajtur pak momente përpara se flakët të shpërthenin, shprehen se zjarrfikset janë lajmëruar, por kanë ardhur rreth 40 minuta me vonesë. Kur ka rënë zjarri, ku ke qenë? Kam qenë në servitje se na kishte lënë presori një orar në orën 3 në servitje. Edhe e gjeta zjarrin ndezur tek ato shkurret atje. Edhe s'bëra gjë, si isha me shokët. Pastaj u mori shumë edhe presori kur ervi, eci në mes zjarrit. Kur po frynin erë të forta dhe morin të gjitha shkurret, pastaj ve ne ikëm. E lajmërua zjarrfiksen? Po, e kishte lajmëruar ai lokali atje. Dhe u vënua shumë zjarrfiksave pasaj ika. Sa mendon se është vënuar? Mbi gjysore a më shumë, 45 minuta më shumë. Çfarë ore kjo? Në orën 3:30 kemi marrë zjarrfikse. Në orën 3 fillon të servita, në orën 3:30 marrë zjarrfikse. Por zjarri është shuar pasi zjarrfikset kanë mbritur në vendin e ngjarjes, por këta të fundit janë ndihmuar edhe nga rreshtjet e shiut.